Ligji i ri për arsimin e lartë ka nxitur përplasje politike mes pushtetit dhe opozitës, përkatësisht mes përfaqësuesve të Vlenit dhe BDI-s. Zëvendës kryeministri Bekim Sali bëri të ditur se ligji është përpunuar duke përfshirë sugjerimet e universiteteve shqiptare, duke theksuar se bëhet fjalë për një draft të balancuar që synon të përmbush nevojat e arsimit të lartë në të ardhmen. U miratua versioni final me gjitha sugjerimet dhe propozimet të cilën kanë ardhur rrjedhimisht nga universitetet shqiptare. Ne kemi pas komunikim të vazhdueshëm që nga fillet e para kur është iniciuar përpilimi i këtij ligji dhe komisioni i të cilin ne kemi pas të formuar në suazet të Vlenit ka punuar në kontinuitet dhe në koordinim me të tre universitetet dhe qëndrimet e tyre kanë qenë të harmonizuara dhe të përcjellura deri te komisioni i cili përpilonte ligjin për arsim të lartë dhe ligjet të cilët i përmenda edhe më herët për cilësi dhe për hulumtime shkencore. Si përfundim i gjithë këtij procesi, mund ta themi edhe publikisht se përfundimisht kemi arritur suksesin që të kemi një ligj të rafinuar mirë dhe e cila do të përgjigjet gjitha nevojave të arsimit të lartë në periudhën e ardhshme. Aty nuk kupton marrëveshjen ose një pikë e rëndësishme e cila ka qenë si shqetësim të punonjësit akademik, heqja e H-indeksit, e cila do të ishte në të kaluarën si kriter bazë për zgjedhjet akademike apo avancimet akademike. Tani nuk do të jetë ajo, po do të jetë e drejtë e universiteteve brenda për raste të caktuara kur ka 2 ose më tepër kandidat, H-faktori të jetë një nga faktorët të vendimmarrës. Natyrisht këtu kemi garantuar edhe të punësuarit në universitetet tona se asnjë i punësuar nuk do të largohet nga vendi i punës. Ajo që ishte një shqetësim apo një nga pikat e ndjeshme derisa punoheshte në këtë ligj dhe ajo që neve na gëzon dhe natyrisht është një arritur e madhe edhe për shkencën edhe për ne si krijues të politikave është marrëveshja në të cilën 5 universitetet e parë do të kenë të drejtë të mbajnë zhvillimin e ciklit të tretë studimor, kështu që kjo nënkupton se jepet mundësia që 2 universitetet shqiptare të kenë të drejtë të mbajnë edhe ciklin e tretë studimor. Megjithatë, nga opozita, deputetja e BDI-s Arvana Pasholli kundërshtoi këtë qasje duke vlerësuar se shumë nga vërejtjet nuk janë marrë parasysh. Nuk besoj se kanë arritur që t'i mënjanojnë të gjitha dyshime dhe të gjitha pengesat, por të gjitha vërejtjet dhe sugjerimet të cilat u dhanë nga palët e interesit. Mendoj që është një eufori të cilën ato po e bëjnë jehon në rrjetet sociale. Mendoj që arritja për ta mënjanuar H-indeksin është vetëm një shkas për të tërhequr vëmendja nga problemet serioze të këtij propozimi ligji, që kanë kryesisht të bëjnë si me autonominë financiare, gjithashtu edhe me centralizimin e vendimmarrjes.